Jenga tropoje, savi tekniki, ne savi arhitekturë. Dhe këtëm blevje që bënë në Shqiptaria të ke qenë gjithë jene që ke qenë 50 vjetë dhe vëllë në vazhjënësi që në momentin që... Se si për në mërë dritani do shpinë në rrugë dhe të rrugë. Mas pandemis në që ke... This is the all-electric Mustang.